Para se të filloj me videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton, Thënie për jetën, dhe të klikoni si përzilës për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit. Me siguri nuk e keni ditur se kjo erëz nga kopshti juaj, kuron rënjën e flokëve. E njohur ndryshe dhe si Roza Maris ose Trëndafil Deti, sipas grekëve dhe romakëve, kjo barishtë mjekësore është përdorur si një ilaç prej shekujsh. Në kulturën tonë kjo erëz njihet si rozmarina. Rozmarina është fantastike për të rregulluar presionin e lartë të gjakut dhe për të riparuar problemet e tretjes. Ky ilaç përdoret edhe për një sërë sëmundjesh të tjera. Dhe është përdorë veçanërisht në Verra, nga mbretëresha hungareze, Isabel, në shekullin e 14. Mbretëresha ishte 72 vjeç dhe kishte probleme me përdhesin. Kur filloi të përdorë rozmarinën si ilaç, ajo zbuloi rezultatet e menjëhershme të bimës dhe lëkura e saj u bë edhe më e re, saqë madje princi Polonis donte të martohej me të. Sipas kërkimeve, rozmarina e magjishme është një antioksidant magjik, plot me flavonoide të cilat përmirësojnë qarkullimin e gjakut, rregullojnë punën e tiroides dhe lehtësojnë dhimbjen e kokës. Rozmarina ka qenë veçanërisht e përdorur në kozmetik për të inkurajuar rritjen e flokëve. Nëse vuani nga probleme me stomakun ose dhimbjen e barkut, rozmarina do t'i rregullojë atë menjëherë. Studimet konfirmojnë se kjo barishte ndikon pozitivisht në procesin e humbjes të peshës, si dhe djeg dhjamin në mënyrë efektive. Një studim i publikuar në vitin 1955 zbuloi se rozmarina mund të shkatrojë toksinat e trupit dhe vepron si një diuretik i vërtet. Për më tepër, rozmarina është në gjendje të parandalojë të gjitha dhunjet e inflamacioneve nga bronkiti në vesh, hundë dhe infeksionet e fytit. Në qoftë se përdorni rozmarinë nga jashtë dhe e kombinoni me vaj, do të lehtësojë simptomat dhe dhimbjet e nervit sciatik, dhimbjet reumatike dhe dhimbjet e muskujve. Përderisa stimulon qarkullimin e mirë të gjakut, rozmarina thekson rritjen e flokëve dhe parandalon zbokthin dhe humbjen e flokëve. Rozmarina nuk është në përdorim oral dhe asë nuk duhet të jepet fëmijëve. Gjithashtu, grashtë tazana këshillohet që të konsultohen me mjekun para se ta përdorin. Zakonisht lejohen sasi të vogla rozmarina në ushqimi kur e gatuani. Ju mund të përgatisni gjithashtu çaj nga gjethet dhe lulet e rozmarinës, të cilat do të qetësojnë organizmin dhe do t'ju ndihmojnë të relaksoheni. Për më tepër, rozmarina mund të agjësojë simptomat e depresionit dhe të reduktojë dhimbjet e menstruale në mënyrë të konsiderueshme. Receta për përdorimin e rozmarinës. Për të përdorur rozmarinën në mënyrë më të mirë, po ju sjellim dy receta. Merrni një lugë çaj rozmarinë të freskët ose të thatë dhe mbulojeni në një filxhan me ujë të valuar. Lërin e lëngun të depërtoj në të për 15 minuta dhe pastaj e kulloni me garz. Merrni dy gota në ditë nga ky lëng, një në mëngjes dhe një në pasdite. Në darkë nuk rekomandohet të pijet, pasi mund të prishë gjumin. Përzieni gjysmën filxhani alkool medicinal me një lugë gjethe rozmarin. Lërin përzierjen të qëndroj për 10 minuta dhe pastaj kullojeni me garz. Merrni 15 deri në 20 pika të përzierjes në një gotë me ujë çdo ditë. Gjithashtu, mund të përdorni për trajtimin e humbjes së flokëve dhe reumatizmës. Thjesht masazhoni zonat e prekura dhe prisni për rezultate. Pasi ta dëgjoni këtë video, do ju ftoja t'i bëni like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj, në mënyrë që t'informohen dhe miqtë tu. Gjithashtu, mos harroni të abonoheni në kanalin ton për të marrë njoftimin e videove tona më të reja.